Luizi dhe Ulta janë përfshirë në një debat të fortë mes tyre duke përfshirë edhe ofendimet të ndërsjella, diçka ka nisur pasi Luizi e cilësoi Oltën dhe lojën e saj brenda shtëpisë si të pamoralshme, ndërsa aktoria ka nisur duke ngritur zërin. Në një moment ajo madje ka kërcënuar Luizin se do të nxjerrë shumë sekrete që di për Kiarën, si kundërpërgjigje ndaj tij. Luizi dhe Ulta komentuan lojën e pyetjeve anonime, e cila u zhvillua në dhomën e ndenjes. Njëra nga pyetjet drejtuar Luizit në lojë ishte: "Pse bën sikur nuk e di që Kiara ka dikë që e pret jashtë?" Sipas Luizit, këtë pyetje e ka për Ulta. Ndaj pyetje të se pse duhet pyeste për një gjë të tillë, ka thaj që çfarë shtym të mendoj se e ka bërë ajo atë pyetje, ai tha Oltës që po bën pyetje tendencioze, dhe kjo është arsyeja pse ai mendon që atë pyetje e bëri ajo. Ulta tha se kishte bërë pyetje të lezetshme, dhe as pak tendencioze.